Nëse Vastere Golimbas për ballë banorëve duke dëgjuar shqetësimet e problemet e tyre dhe duke ofruar zgjidhjet përkatëse. Bujar Leskaj, drejtuesi politik i Partisë Demokratike Qarku Vlorë, shoqëruar nga kandidati për deputet Gëzim Ademaj, kryetari i Degës Shezai Balili, si dhe ish kryetari i Bashkisë për Parim Shametaj, kanë zhvilluar një takim me banorët e Sevasterit. Kandidati Gëzim Ademaj ka thënë se si njohës i zonës dhe i problemeve të saj do të punojë për sistemimin e tyre. Për Parim Shametaj, një nga të zgjedhurit e Sevasterit në zgjedhjet lokale, ka falendëruar bashkëfshatarët e tij për mbështetjen e pakushtëzuar që ndër vitje i kanë dhënë Partisë Demokratike. Problemet e banorëve dhe gjithë zonës lidhen me ekonominë, varfëria duhet të marrë fund në këtë 25 qershor, ka thënë Leskaj. Shqipëria është me shumë plagë, Shqipëria është e drobitur, ne të gjithë jemi dëshmitar. Dhe jemi në një stat në cilën duhet një ndërhyrje urgjente. Duhet një ndërhyrje urgjente dhe ndërhyrje më të bukur se sa ta ndërrosh pushtetin përmes votës së lirë të njerëzve nuk ka në vendet perëndimore. Dhe ne pikërisht këtë do t'rregojmë. Ju jeni një zonë simbol, një fshat simbol në cilin demokracia ka gjetur mbështetje që në fillimet e saj. Banorët e Sevasterit janë ankuar për një sër mungesash, siç është energjia elektrike dhe problemet në bujqësi e blegtori, ndërsa kanë marrë dhe përgjigjen e zotit Leskaj. Neve nuk kemi luajtur fare na 24. Na 24 tu, deri më sot nuk kemi lëvizur një hap. Demokracia nuk është vërtet llokume. Kush është qytetar, patriot? Me zonë që shikon zhvillimin e vendit, nuk do të vojtojnë matas. Shëndetësi nuk ka, kush ka provov Covidin kësa rade, doktor me para, ilasit me para, analizat me para, nuk ka ku të vej më keqë, gjilparat me para, shëkyr që vim. Shëndetësi është zero. Dhe mosheve që nuk qëndron këtu, po ikën ne do vdesëm, jonë 2070 në do të bëhet Shqipëria 0, do bëhet nga 2020. Pandaj e PD-a duhet të punoj, punë e parë e moragjia kumëtare, të rritë brezi këtu, të stimulot brezëri. Edhe në përzyra atje njërës me shkot lartë, njërës me integritet. Unë jam një prindër me 5 fëmijë, të gjithë me universitet. Sot jam 61 vjeqë, nesë do marë qanë dhe do iki pyjet dhe gjeqis. Më kam barua 3 fëmijë shkollë. Asë njëjnë s'ka këllu. Neve nuk kërkojmë asë gjë. Sa të bëshë përëptime në shkollë, një vetë. Që do fitojmë bëzë e zbëtë, nuk diskutojë. Po kjo ka hinë këtu, do vetëm të ketë dyrë të hapëra dhe pyjet. Tre gjëra janë të nda. Uj, drita, rrugë. Ujt na e ka dhënë Perëndia, rrugët i bëri përparimi, dritat jemi për i bret. Elektrifikimi është zero. Na çështja e elektrikut neve vojmë, domethënë jashtë maskë. Në Golimbas, një tjetër fshat që nga qeveria aktuale nuk ka prekur asnjë investim, banorët i kanë kërkuar drejtuesit politik ndërhyrje imediate në ujësjellsinë e fshatit, teksa shtojnë se në këtë zonë problem kyç mbetet dhe shëndetësia. Leskaj ka garantuar se në bashkëpunim me pushtetin vendor, pas 25 qershorit do të lobojë për ndërtimin e ujësjellsit. Të njëjtën garanci ka dhënë edhe kandidati Gzim Ademaj. Ta mbajtjes fjalës së dhënë, do jetë dhe ajo lobim, ajo punë që unë do bëj për ujësjellsin e Golimbas. Ta meritoj epitetin deputeti Golimbasit, po aq sa deputeti Drashovicës, deputet i Vlorës, po aq sa deputeti Selenicës, deputeti Sevasterit, i vajzës e këshu me radhë. Dhe kam besim, gjërat nuk zgjidhen me shkop magjik, po kam besim në rast se është ndershmëria, është përkushtimi, është integriteti, gjërat do futen në ullin e tyre, do futen në rrugën e zgjidhjes. Ne do marim pushtetin në 25 prill dhe ne do bashkëpunojmë me pushtetin vendor. Do bashkëpunojmë me pushtetin vendor që të kalojmë ato investime, ato fonde që duhen për ujësjellsin e Golimbasit. Punojmë për investimet në zonë, për të ndihmuar bashkinë e Selenicës si një bashki me të ardhurat të pakta, një bashki e varfër, një bashki e cila ka nevojë për ndihmën, për dorën e pushtetit qendror. Unë në këtë zonë jam lindur, rritur dhe jetoj. Kudo në çdo fshat dhe i di përgjithsisht nga se vuaj. Në çdo fshat nga mua do keni përkushtimin maksimal për tre gjëra. Jo për rrugën Peshkëpi Selenicë, në cilin unë banoj. Ai është angazhim i qeverisë ardhshme dhe do të bëhet ashtu siç ka qenë. Nga mua si deputeti kësaj zone, ujë, drita, rrugë për drejtë shtëpisë.
Drejtuesi politik i Partisë Demokratike Bujar Leska është ndalur njëkohësisht edhe në fshatin Vajz në takim me banorët të kësaj zone, duke marrë mbështetje maksimale për të votuar Partinë Demokratike në datë 25 prill.